Edhe një tjetër bukuroshe ka filluar lidhje. Ajo është Angela Martini. E kush është i dashur i saj? A mos është Ledri? Angela Martini nuk është më beqare. Një foto që e ka siguruar Express Rose shohim Angelën në krah të njërit prej reperve më të njohur në Amerikë, Rachel Simons. Simons, i cili është i njohur për labelin e tij Def Jam dhe për linjën e veshjeve Farm Fat Farm, e ka festuar ditëlindjen e tij në mes të miqve dhe Angela ishte e ftuara e tij speciale. Në foton e siguruar të Express e shohim Rachel, i cili ka të vëna duart rreth belit të Angelas, madje njërën afër zogut të saj. Ende nuk dihet sa është kjo një lidhje e re dhe serioze Angelas, apo vetëm një flirt i saj i radhës me reperin e njohur Amerikan.